Dhe kjo gjë, unë e nxora jo më kot, e kam nxjerrë në gjatë shkurt, për të treguar që nuk është shumë i besueshëm dhe shumë i efektshëm ky lloj operacioni, ë, kundër këtij niveli të krimit të organizuar. Ky lloj operacioni ndikon për një, si them unë, për një impakt propagandistik. Pra që policia nuk pyet për askënd, ja çon formularin, për i shërben medias për të marrë me emra të cilët nuk i përmendot në situatë normale. Po për goditje direkte jo. Por realisht deri tani dhe me vendimet që dhanë së fundi SPAK-u, ne pam që aty janë ndaluar disa asete të cilat janë liruar. Dhe këto lloj grupesh, ky nivel i krimit organizuar e ka kaluar këtë filtr nga drejtësia. Ata i kanë marrë masën, mos prisni ju që në emrat e këtyre të gjeni prona. Janë shumë të vjetër ata që i kanë mbuluar prona. Tani kujtoni në fund Al Capone u dënua për evazion fiskal, por ju kap llogaritari. Kurse këtyre nuk është kapur llogaritari, as financieri, as bilanci i tyre. Sepse nëse do të kapet një ditë, këtë ta them me siguri, librat e tyre, pra të llogarive, do të shikoni që në librat e tyre janë emrat e shumë politikanëve të rëndësishëm. Se ekzistojnë? E shumë zyrtarë, sigurisht. Ekzistojnë, sigurisht. Sigurisht që në librat e llogarisë tyre, pra janë emrat e tij, janë emrat e zyrtarëve, madje do të jenë dhe sa para janë paguar për të larguar nga puna drejtori ose shefa policie, dhe sa para janë paguar po ashtu për të vendosur në zonën apo në territorin e tyre shefa apo drejtori policie të cilët do t'u garantonin atyre sukses. Pra, kjo është një gjë tashmë që shumë përgjime të kryera edhe nga agjencia Thomas të zbatimit të ligjit, po edhe nga agjencitë të vendeve të Bashkimit Evropian që kanë mbykëqyrje këto grupe sepse thash këto kanë origjinën në Shqipëri, kanë familjet e tyre në Shqipëri, por aktivitetin kryesor nga u burojnë kjo fuqi ekonomike dhe të ardhurë, është jashtë e